dhe zotër të fatit tyre dhe krejtësisht të aftë për të përballuar të gjitha sfidat dhe për të plotësuar të gjitha nevojat dhe dëshirat e tyre në aspektin flas ekonomik. Ne u përgatisim një nga pikat e platformës tonë për Shqipërinë 2030 që do ta prezantojmë së shpejti është pikërisht kjo. Krijimi i një hapësire të re ku tani më shteti duhet të jetë aktori drejt për drejt në sensin e mbështetjes së këtyre iniciativave për aftësimin sa më cilësor të rinjve të sotëm, të fëmijëve të sotëm, për të qenë nesër pjesë e këtij tregu të madh, i cili ka vetëm mundësi të zgjerohet dhe jo të mbështohet. Eksperienca e sapo nisur pak më parë në stadiumin kombëtar me zonën e parë të aftësimit të rinjve përmes projektit mirënjohur të Tumos, është një eksperiencë që po tregon atë që ne e dinim dhe e kemi diskutuar edhe me miqtë e Fondit Shqiptar Amerikan, por që sidoqoftë kur ajo që di se mund të ndodhë provohet në realitetin e përditshëm është diçka tjetër, është një konfirmim se sa shumë kërkesa dhe sa shumë ambicie ka në këtë vend për këtë fushë. Dhe nëse ne do të vendosim një objektiv për të rritur çdo vit numrin e kodusëve në Shqipëri, për të bërë që mijëra të rinj në 4-5 vite të ardhme dhe disa vjetra mira në këtë dekad ku ne kemi hyrë të jenë kodus dhe po marrë vetëm një aspekt të gjithë spektrit të aftësive që ofron bota e sotme digjitale, ne do të kemi vënë praktikisht një bazë krejtësisht tjetër për Shqipërinë e nesërme. Dhe që Muzeu i Enver Hoxhës të shërbej pikërisht për këtë është vërtet realizimi me shumë sukses i një ambicie që sot me rrugën e jetësimit, i kthimit të këtij objekti të shkurës, që për 30 vjet ka bërë hije këtu, duke na sfiduar të gjithëve ç'a do bëni me mua, dhe duke na detyruar që të mos e shëmbim për arsyet tona, por nga tjetër duke na ironizuar që nuk më përdorni dot, në një simbol të madh, një simbol të bukur, një simbol shumë fort të Shqipërisë që duam nesër për të gjithë fëmijët tanë dhe në një arsye shumë fort për t'ju thënë të gjithëve që sot gjeografia është shumë pak e rëndësishme, për mos thënë krejt e parëndësishme, nëse mendja është mjaftueshmërisht e ushqyer dhe e zhvilluar për t'i kapërcyer kufit dhe për t'i kapërcyer të gjitha ato hapa në kohë që do t'dueshin për këdo qoftë që do t'ishte në këtë vënd 30 vjetë në parë. Sepse dija digitale e shoqëruar sigurisht me të gjithë dijet e tjera që janë të nevojshme për dikë që hynë më thellë në këtë univers, është e mjaftueshme për ta bërë këdo që të fluturojë për të gjithë kufive dhe që të preki të gjithë cepat e globit dhe të jetë një punëtor i globit, jo thjesht punëtor i një ndërmarrje këtu, i lirë që nuk jep llogari askujt përveç atyre të cilëve u shërben në bazë një kontrate caktuar. Dhe e fundit është një vajzë që sot është në Korçë,
kishte një portofol pune të pa imagjinueshëm për ata që nuk e njohin këtë botë, që nga shërbimi për Instagramin e një boksieri në Shtetet Bashkuara, tek shërbimi për websajtin e një kompanie të madhe në Londër, tek puna për disa shërbime online për një sër kompanish tjera për burime njerëzore dhe kështu me radhë. Pra një portofol që në pamjet parë duket sikur është një konglomerat gjëra që s'kan lidhje me njëra tjetrën, po të gjitha lidheshin me atë vajzë që jeton Korç dhe që sot merr mirë euro në muaj dhe që nuk e njeh askush dhe që askush nuk e di që si ajo, të paktën vetëm në Korç, janë të njohur, të identifikuar 100 tjerë. Dhe të tjerë me siguri janë akoma, kështu që ne duam që ti nxjerrim sipërfaqe gjithë këto talente, gjithë këto ambicie, gjithë këto vullnete dhe ti kthejmë në shembuj të prekshëm konkret për plot të rinj të tjerë, duke bashkëpunuar me të gjithë aktorët e tjerë, me fondacionin, me bashkinë, me miqtë amerikanë, me të tjerët, në mënyrë që ta kthejmë këtë në një rrugë të re, tani më që kemi vënë bazat në këto vite, të një vendi që funksionon në shumë aspekte të vetat, kur vjen puna tek raportet të shtetit me qytetarin tek shërbimet në rrugë digjitale. Shumë faleminderit të gjithëve. Më kujtohet që nga të gjitha eventet që kemi bërë në fondacionin, ky do të jetë fjalimi i parë që nuk e kam lavdëruar fondacionin në mënyrë eksplicite. Mahamendje. Mbase mungesa e Michaelit më bën më të lehtë këtë proces që të mos rri duke lavdëruar fondacionin. Se u vjen Michaelit duhet me lavdëruar se s'ka rrugë tjetër. Por realisht më njohin për fondacionin edhe për bashkëpunimin strategjik që kemi, me shpresën që fondacioni do nxjerrë ca lekë më shumë për të bërë ca punë më shumë, sepse këto të bërat janë goxha, por nuk mjaftojnë. Dhe tamam, Martin, the future is now, që do të thotë që now you should put some more money. Shumë faleminderit.